Akrepi, kariera dhe marrëdhëniet janë në fokusin tuaj gjatë këtij muaji, që do të thotë, komunikimi me të tjerët nuk ka qenë, do të thonë, në nivelet e ti më të mira gjatë muajit që shkoi, po ashtu ishin të pranishme në jetën tuaj vonesat në dërgesa apo postime, si dhe bashkëpunimi me personat rreth jush, në përgjithësi bashkëpunim, pra nuk merresh vesh. Nga data tani 3 me 14 favorizohen të gjitha çështjet e sipër përmendura, pra gjejnë zgjidhje ose çngecin që ose kanë qenë të ngecura, çështjet e tilla si bashkëpunimet, planifikimet, socializimi, dhe implementimi i planeve projekteve tuaja nisin dhe përmirësohen dhe për më tepër që zbatohen. Gjithashtu nëse hasët probleme me jetë teknologjike po dhe të transportit, edhe këto nuk kanë për të qenë më të pranishme në jetën tuaj. Nisni kualifikime nëse është e nevojshme, që është e nevojshme në jetën tuaj, kanë kualifikime për trajnime, të gjitha këto do ju ndihmojnë të përmirësoni aftësitë tuaja edhe kushtet në të cilat punoni. Pra ju rrisin mundësin për të lëvizur nga një vend pune qeni në një vend pune më të mirë akoma. Tani rreth datës 16 ju jepet mundësia për përfitime në karrierë, dhe duket se një bisedë me eprorë tuaj apo personat e rëndësishëm ka përqenë te përfitdhënës në plan afatgjatë. Bëheni tani qendra e vëmendjes gjatë këtij muaji dhe kjo gjë nuk është e keqe sepse merrni përsipër plane të rëndësishme, pra merrni përsipër të realizoni plane të rëndësishme dhe për më tepër merrni përgjegjësi më shumë në jetën tuaj gjatë këtij muaji dhe të them që realizimi i tyre ka për të qenë me të vërtetë i mahnitshëm edhe për ju vetë.